Ashtu si që ishte premtuar, rekonstruksioni rrugës hyrëse të qytetit të Kuçovës filloi. Segmenti për rreth 500 metrash u jep përgjigje një herësh disa problematikave të banorve. Së pari, nuk do të ketë më përmbytje të rrugës. Investimi që po realizohet nga fondi shqiptar i zhvillimit me fondet e qeverisë e donatorëve e shndron këtë segment në një kryqëzim strategjik. Për banorët, ky është një avantazh i madh ekonomik, por gjatë rrugës sheh një seri investimesh, qendra shërbimi e njësi tregtare. Të tjerë janë nxitur të realizojnë projektet e tyre, si në familjen e Namik Gjindolit, së bashku me djem, kursimet e viteve punë si emigrant në Greqi, i kanë investuar në ngritjen e një lokali mbi të një shtëpie të re. Namiku beson se ndërtimi i rrugës i shton shumë fish vlerat investimit të tyre. Rruga shumë e keqe, pluri bindë të këtu. Kjo nuk isha as për mua, është për gjithë Kuçovën. Kjo në animon jashtë masës. E rregullt, ke kënaqësi kur të kalosh. Drejtori i fondit shqiptar të zhvillimit Benet Beci vlerëson për fitimet që do të sjellë ndërtimi i këtij segmenti për 30.000 banorët e zonës dhe jo vetëm. Segmenti është kryqëzimi i disa rrugëve të rëndësishme të ndërtuara nga fondi shqiptar i zhvillimit në këtë zonë. Janë një seri investimesh që kompletohen me këtë investim, do thoja tashmë qyteti i Kuçovës nuk mbetet më si një zonë periferike e kësaj zone, por do të jetë një ur kalimi ose një kryqëzim i disa segmenteve të tjera investime të rëndësishme të fondit shqiptar zhvillimit. Aksi që vjen nga Grekani në dëshira në Vlashuk Kozar përsëri kalon nëpërmjet Kuçovës dhe lidhet në dy akset nacionale të Firit, Beratit dhe në të Lushes. Njëkohësisht po fillojmë dhe segmentin nga Molla si në Frashër, duke lidhur pjesën e Sulovës. Besoj se tashmë Kuçova nuk mbetet më një zonë e izoluar, do të jetë krejtësisht një ur kalimi, por më tepër një kryqëzim i të gjithë trafikut ekonomik dhe social të zonës. Në cilësinë e deputetit, ministri Gjents Pollu shpreh se ashtu si në këtë rast, qeveria është e përkushtuar të përmbush çdo premtim të bërë. Qeveri e fjalës së dhënë, qeveri e fjalës së mbajtur, jo vetëm 2009-ën, po dhe në 2011-ën kemi premtuar urbanizimin e Kuçovës dhe urbanizimin e komunave rreth e përqark. Janë investime në dobi të popullsisë, në dobi të komunitetit, që e ngren nivelin e infrastrukturës dhe në mënyrën korresponduese nivelin e jetesës në ato standarde që i ke premtuar dhe që së bashku punojmë për ditë për t'i arritur. Njërësh me ndërtimin e rrugës hyrëse të Kuçovës, Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka nisur edhe punën për ndërtimin e segmentit Polovin Driz në komunën Perëndi. Segmenti në një gjatësi prej rreth 900 metrash ushtohet investimeve të tjera strategjike të realizuara në këtë zonë, e njohur për potencialet më të mëdha prodhuese në vend.